Primo floko. Një jetë s'do të pres. U fik muzgu, u erë nata, dhe unë rritë të pres. Bëj të ikjes më lë zemra, se më ban një shpres. Gdhi u dita, bëhu djeli, prap më lin një shpres. Hëna lartë u bëhe plot, më josh të të pres. Ti nuk vjen, hëna të ndërojnë, unë i vetëm bes. Sa më shumë shpresën humb, aq më gjatë të pres. Në mos ardhsh, as sot, as kur, një jetë sot të pres, se dhe pritja ka një fund, kur nuk ka më shpres. Në sardhsh më, në sardhsh kur, prap unë do të pres. Nëse shpresën humb, sa vlen, se roja po vdes, titulli i originalit, pres.